shumë ngjarje tronditëse të ndodhura në vitet e diktaturës duken të pabesueshme, por fatkeqësisht janë të vërteta. Drejtuesit e lartë të shtetit komunist kanë rezervuar për kundërshtarët e tyre torturat të tmerrshme, dhunime fizike, ekzekutime mafioze dhe zhdukje kufomash. Natën bëheshin vrasjet, natën i transportonin viktimat në vendet fsheta, buzlumejve, apo në fshatrat humbura, edhe po në rëshirë në natës hapnin gropat e thela, për të hedhur trupat e viktimave dhe fshehur gjurëm të tyre. Kështu ndodhi me generalit Bekir Balluku, Hito Çako dhe Petri Dume. Dikur, miqi dhe bashkëpunëtor tafër të besuar të Enver Hoxhës, ndërsa një ditë bukur, shpallën armiq të partis edhe vendosen bankat e akuzës. Gjykata speciale ushtarake i dënoi me vdekje. Presidiumi i Kuvendit Popullor më 5 nëntor 1975 la në fuqi vendimin e mbarshëm gjykat. Domethënë nuk ishte falje jetë. Si mënyrë e vdekjes ishte caktuar pushkatimi. Urdhri i ekzekutimit ishte firmosur nga ministri i Brendshëm, Kadri Hasbiu. Ata që kishin besuar verbërisht te partia e tyre u gjendën para plumbave. Para pushkatimit Bekir Balluku nuk foli fare. Petri Dumja tha, të roj populli, të roj partia. Dërsa Hito Çako tha vetëm fjallën mirë. Trupat e tyre i morën zvarë dhe i hodhën karocerinë e i makine ushtarake. Ishte paracaktuar edhe vendi ku do t'hidheshin kufomat. Makina lëvizi gjatë natës për të mbritur në fshatin Vranish të Vlorës. Bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit kishin përgatitur gjithçka. Vendi ishte larg shtëpive të banimit. Kështu që ishte vështirë të zbulohej varri kolektiv, i përgatitur enkas për armiqtë e partisë. Pas këtaj, ati që firmosi urdhërin e ekzekutimit, do me thënë Kadri Hasbiu, i erdhi radha, edhe ai do të kishte të njëjtin fat me generalet. Pas arrestimit Kadri Hasbiu dhe Feçor Shehut në vitin 1982, bashkëpunëtorët e sigurimit u shqetësuan. Në këto rrethana, në adresën e Enver Hoxhës, sekretarit parë të partisë punës, nga fshati Vranish të Vlorës i niset një letër. Autori afrimimaj në publikimin e tij te Panorama u referohet arkivave sekrete dhe na sjell detaje interesante të panjohura më parë. Dhe konkretisht, letra në përmbajtje të cilës shpjegohej gjithë mekanizmi i varrimit të fshehtë të trupave të generalëve Bekir Balluku, Petri Dume dhe Hito Çako në vitin 1975 me urdhër të Kadri Hasbiut është daktilografuar dhe i shquar Enver Hoxhës. Dy fshatarët nga Vranishti duken të friksuar nga pasojat që mund sillte në rast se kjo histori do të zbulohej. Prandaj, me anë të kësaj letre, tentojnë të dalin të keqes përpara. Dhe duket se i arrin, pasi dihet se askush nuk u interesua më për këtë punë, madje askush nuk shkoi të inspektonte varrin. Kjo sepse Enver Hoxha shqetësoi vetëm nëse ata generalet nuk do të ishin ekzekutuar, pra do të ishin të gjallë. Eshtrat nuk i hynin në punë. Ja përmbajtje e plotë e lehtë. Sekretari i Partë Komitetit Qendror të PPSH-s, shokut Enver Hoxha Tiranë. Ne shokët Çobo Osmani dhe Alush Majko nga Vranish të Vlorës po i shkruajmë si më poshtë. Para se sa të pushkatoheshin armiqtë e popullit Bekir Balluku, Petri Dume dhe Hito Çako, armiku i popullit Kadri Hasbiu më thret mua Çobo në Tiranë në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe më thot: "A e diti përse të kam thirrur?" Unë i thash duke qeshur: "S'mundet ta marr me mend, sepse punët operative që keshëm dikur kanë mbaruar." Ai me njëherë mu drejtua duke më thënë: "Dihet botërisht se grupit radhëtar i Bekir Ballukut me shokët e tij janë dënuar me vdekje. Ne nuk e kemi problem pushkatimin e tyre, por vendosjen e tyre në një vend të sigur, mbas pushkatimit. Qëllimi është që t'i lëmë për një kohë sa të dekompozohen dhe pastaj kockat e tyre mvoni zhdukin fare." Unë me njëherë ndërhyra duke i thënë: "Me që me ndohet se ata duhet zhduken më vonë, pse të mos bëhet zhdukje e tyre qysh tani?" Në të njëjtën kohë shfaqja edhe mendimin se të gjëra i dini shumë herë më mirë se unë, por mendoj që sikur ata digjen me ndonjë solucion për zhdukjen e tyre, ose të qohen det, duke i vendosur në një bark të shpejt, të mbushur me eksploziv, duke i hedhur në erë, dhe kështu bërë zhdukje e tyre plotësisht. Basim dëgjoj më tha, këtë s'mundet ta bëjmë, se për këtë çështje është interesuar udhëheqje partisë dhe shtetë. Prandaj unë mendoj, tha ai, mundet na siguroni një vend në Vranish, ti groposin, ti ruajnë për një kohë. Thash se unë e kam shtëpi në fshat dhe në pamundësi garantimi të kësaj detyre. Ai më tha të shikohet në periferit fshatit, duke shfaqur edhe një mendim se mundet të vendosen edhe poshtë në Buzujku, por se ku dhe të kush nuk ma tha. Në të njëjtën kohë më tha të shikohet në territorin e Vranishtit, duke gjetur njëri të sigur. Nuk më kujtohet i thash ose më tha i për Alush Majkën, por me që ai e kishte shtëpi në ferit fshat.
Kështu vendosë, si pas porësis ti njofto dhe Alushin, erdin Tiran dhe së bashkuvam në Ministrin e Punve të Brendshme dhe u takua me Kadriu. Gjatë ti takimi, Kadriu përsëriti pat bizet që ishte zhvilluar në par me mua. Aty u vendosë që të caktohet vendi, për cilin erdhëm së bashku me Alushin në Pranisht dhe vendosëm që ata të groposheshin pranë shtëpisë Alushin. Në të njëjtën kohë biseduam që basi gjendej vendi ta njoftoja unë se ishim gati. Njoftimin e bëra me telegram nga Vlora, duke e marrë atë në zyrë. Ai më tha ashtu siç kemi mbetur dakord, kur jeshët këtu me Alushin, makina vjen rreth orës 3 pasdite, po ti do dalësh te pushi me Zinin. Atje do të vi makina dhe ti shko bashkë me ta. Ashtu veprova, i prita atje. Së pari kaloi makina me të cilën ishte Gjule Qiraku dhe në dytë ishte Idris Sehiti me dy shok dhe shoferin, me cilën hipa edhe unë në makinë. Erdhëm në Pranisht natën. Me njëherë bëm gropën dhe i vendosim brenda. Të gjitha veprimet janë bërë natën dhe u punua në atë mënyrë që të mos mbete jasnjë shenjë dallimi. Në gusht të vitit 1978, erdhi feqor shehu në fest në qetës Vranishtit dhe në takoi të dyve me Alushin. Na pyeti kryesisht për sigurimin e tyre. I tha se çdo gjë deri tashti është në rregull dhe na tha se më vonë ata do t'i heqin. Gjithashtu në fillim të vitit 82, feqor shehu në kohën që ishte bërë zëvendës ministër erdhi në Vlorë. Njoftoi të venim ne të dy së bashku dhe takuam dek në Punëve të Brendshme të Vlorës, ku na tha se un kam ardhur për të marrë shtrat e armiqve të popullit. Ne i tham se tashti nuk ka mundësi, për arsye se në atë parcel nuk ka asnjë lloj punimi dhe dekonspirohet vendi. Pra e lëm kur të fillojnë punimet e pranverës, edhe kështu mbeti. Për të mos pasur shumë të lashe, unë, Qobua, i kam thënë armikut popullit Kadrias Biu që i kemi gjitha mundësit të zhdukim atje në vend. A im tha se duhet tërhequr pa tjetër. Gjithashtu a i na ka porositur në mënyrë të veçantë, por uajtjen e sekreti. Shoku Enver, duke unisur sa tham më lartë, mendojmë se tradhëtarët Kadrias Biu dhe Feqor Shehu, duke u interesuar për sigurimin e tyre me çdo kusht dhe për të mos zhdukur trupat e tyre plotësisht, mos kanë pasur edhe qëllime të tjera për t'i ruajtur kockat e tyre të ndyra për qëllimet e tyre të caktuara. Deri sot për këtë çështje, mbas tradhtisë Kadrias Biu dhe Feqor Shehut, nuk na ka thënë njeri asgjë. Pra ne vendosëm t'ju shkruajmë juve, shoku Enver, me nderim dhe shumë respekt. Alush Majko, Qobo Osmani. Faleminderit.